Ta, ju lusë të deklaroni se në qëfar cilësie keni kërkuar fjallën. Po fillojmë, fjallën e ka deputeti Rexhep Selimi në emër të grupit parlamentar të vetëvendosjes. Faleminderit kryetare, zonja zëtri deputet. Për deri sa Kosova po përballet me situatën e rënd të pandemisë dhe po ashtu Kosova po qeveriset nga një qeveri pa legjitimitet e pa kredibilitet, në anën tjetër kemi qytetarët e Kosovës që përballen me vështirësi deri në kufit të mbijetesës. Në veçantë janë kategori dhe grupe shoqërore që problemet e tyre shteti i ka spostuar në harres. Qeveritarët janë të gatshëm të na tregojnë me mburrje se çka i dhan Serbisë në negociatën e marrëveshje, e në anën tjetër nuk bëjnë asgjë për qytetarët që kanë nevoja dhe problemet e përditshme të pazgjidhura. Ato probleme po mundohen të mbulohen që të harrohen. Janë banorët shqiptarë në komunën e Mitrovicës e Veriut dhe viseve tjera që pengohen ende sot për të ndërtuar shtëpitë e tyre dhe s'mund të kthehen në pronët e tyre për të punuar e për të jetuar. Janë banorët e Hadës me problemin e tyre të mall të pazgjidhur tashë një dekadë. Janë po ashtu banorët e Çikatovës e Dranasit që përballen pa përgjegje për problemin e mall që kanë nga Feroniklit nga komuna e tyre ku po rrezikohen shtëpitë, pronat, shëndeti e veçmas edhe jeta e tyre. Kur Serbia pret realizimin e zajednicës, në anën tjetër janë qytetarët që presin dhe do të duhej të ishin në plan të parë për qeverinë e tyre për zgjedhjen e problemeve të tyre të shumta. Janë ishpuntorët e Ballkanit Suarekës në kërkim të drejtave të tyre. Janë pjesëtarët të policisë Kosovës ende pa ligjin për pensionim të parakoshëm dhe pa sigurim jetësor. Janë zjarfikësit e Kosovës ende pa status dinitos, pa pajisje e pa përkrahje. Ne kemi minator, por nuk kemi status të minatorit. Në ndërkohë statusi vetëm i tyre është ai i rastit social. Janë sidomos gratë të papuna anvise në Kosovë, në mes moshës 30 e 65 vjeç, që rrisin fëmijë e që mbajnë familje të mbetura pa përkrahje nga qeveria dhe shteti. Nuk janë siguruar strehë e as strehimore për gratë që kanë pësuar dhunë në familje. Janë harruar po ashtu edhe pensionistët dhe statusi i punëtorëve të viteve 90. Janë harruar edhe pensionistët shqiptarë dhe marrëveshja mbetur pezull për pensionet nga Zvicra. Askush nuk mendon për artistët e pavarur të mbetur pa përkrahje. Fondin pensional po duan ta zbrazin që pensionistët e nesëm të jenë po kaq keq sa janë edhe pensionistët e sotëm, edhe ashtu të mbetur në situatë të rëndë ekonomike. Përderisa jemi ende në përballje të pandemisë dhe po humbën jetra nga COVID-19 për çdo ditë në Kosovë, familjet që kanë humbur të afërmit e tyre nga kjo sëmundje tashmë janë pa përkrahje dhe pa përkujdese të nevojshme shtetërore. Janë edhe fermerët që nuk kanë marrë ende kompenzim për dëmet nga tërëshurat. Ende nuk kemi sigurim publik, as shëndetësor, as për prodhimet bujqësore. E në anën tjetër, krimi dhe korrupsioni janë në veprim dhe në plan të parë. Grabitjet e sari i shtetit përmes militantëve partijak të punësuar në administratë, grabitjet arka e avukut, ka hetime për të ndera dhe korrupsion deri në nivele të larta partijake e qeveritare, e në ndërkohë shuhet task force antikorrupsion. Në Kosovë ndoshta ka dhe njerëz në një masë vogël simbolike që janë të pasur dhe kanë fituar nga puna dhe biznesi tyre, por shumica është ndryshe prej atyre që kanë. Shumica është ndryshe prej atyre që qeverisin, e sidomos ndryshe prej atyre që u pasuruan në veçanti nga krimi e korrupsioni. Klubi i vjetër i politikës mban këtë përgjegjësi. Ai klub që në simbioz ka të keqen i mbyllit të së mirës së ardhmen. Në bashkëpunim me korrupsionin mbylli rrugës së drejtës e ai klub që ai lidhur vetëm me të kaluarën po i mbyll të ardhmes rrugën. Përderisa kurdiset avullimi i milionave të humbur në arbitrazhe, për fat të keq, lista e shtresave dhe kategorive shoqërore me probleme të pazgjidhura është shumë e gjatë. Klubi i vjetër i politikës i vjetër edhe këtu po sillen njëjtë dhe janë bashkë. Krejt po i shohen. Veç ata po mendojnë që po e fshehin fytyrën. Faleminderit.